Nisë vaksinimi I personaliteteve mbi 80 vjeç në stadiumin Air Albania, kryeministri Rama mohon të jetë bërë diferencim mes të moshuarve. Majoranca premton një sistem autonomie për spitalet publike sipas modelit turk në Fier, por opozita kërkon më shumë transparencë. Shënohen edhe 13 viktima nga koronavirusi, ndërsa numri I infektuarve shënon rritje gjithashtu në spital, po trajtohen 632 pacientë. Komisioni Qendror I Zgjedhjeve në Kosovë refuzon rreth 5000 zarfa me vota nga diaspora, shkaku bën parregullësit në dokumentacion. Ekranizohet vepra e njohur Dritroa Gollit, shkëlqimi dhe rënja e shokut Zylo, filmi një realizim I përbashkët mes Shqipërisë dhe Kosovës. Mirëmbrëma, do të jemi së bashku me lajmet qendrore këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Filloj më njëherë me zhvillimet kryesore të kësaj të diele. Një sër figurash të njohura të artit dhe të politikës me moshë mbi 80 vjeçare morën sot dozën e parë të vaksinës kundër koronavirusit. Ishte presidenti Mojsiu si dhe aktorët dhe regjisorët Tinka Kurti, Roza Anagnosti e Piro Milkani ishin mes personave që bën injeksionin. Kryeministri Rama ju përgjigj edhe kritikëve duke thënë se nuk ka asnjë diferencë mes personaliteteve dhe të moshuarve të tjerë. Ka nisur këtë të diel procesi I vaksinimit kundër COVID-19 I personaliteteve të moshave mbi 80 vjeç. Por krahas tyre do të vaksinohen edhe të moshuarit e tjerë, të cilët bëjnë pjesë në grupet e riskut. I pranishëm në stadiumin Air Albania ishte edhe kryeministri Edi Rama, I cili pa nga afër procesin e dhënjes së dozës së parë. Mirë. Mes personaliteteve ishte ish presidenti Alfred Mojsiu, ish kryeministri Aleksander Meksi, aktorët Tinka Kurti, Margarita Gjepa, Roza Anagnosti, Piro Milkani e të tjerë. Mes të vaksinuarve kishte edhe një përzgjedhje të të moshuarve nga mjekët e familjes. Ata kanë qëndruar për më shumë se 30 minuta pas marrjes së dozës për të parë efektet e mundshme dhe për të qenë nën monitorim. Kemi nisur me moshuarit mbi 80 vjet me një grup prej 80 personash gjatë paradites ku janë një pjesë të moshuar shumë të njohur dhe një pjesë tjetër të moshuar të sjell nga mjekët e familjes. Do të vazhdojmë siç e kemi thënë me më të moshuarit dhe me pastaj paralelisht këto kategori gjithmonë bazuar në dozat që do të kemi në dispozicion. Kreu I qeverisë kishte një përgjigje për të gjithë kritikët që kanë vënë në dukje selektimin e personaliteteve për vaksinim. Më vjen shumë keq për shkulmën e padenjë dhe le ta themi deri në fund neveritshme të disa pseudo personaliteteve që kanë akses në ekrane, kanë akses në portale, kanë akses në për kanale, që në mënyrën më shqerëzore do thosha, përhapën një tym krejtësisht të panevojshëm. Pas deklaratës së Ramës se fillimisht do të vaksinohen personalitetet, kjo çështje solli një debat publik mbi diferencimin që po bëhen njerëzve në kategorinë e moshës së tretë. Pasi morën dozën e parë, personalitetet dhe të moshuarit e tjerë nuk e fshehen kënaqësinë që ishin ndër të parët e vaksinuar kundër koronavirusit. Ata thanë se ky proces do t'jap fund edhe pandemisë. Procesi I vaksinimit të të moshuarve jashtë qendrave të azilit do të vazhdojë edhe në ditët në vijim me rekomandimin e mjekut të familjes. Mes personaliteteve që morën dozën e parë këtë të diel ishte edhe regjisori Piro Milkani. Ai u shprej kënaqur që ishte ndër të parët që bëri injeksionin, rruga e vetme sipas tij për të mundur virusin. Një vaksinim fare I thjeshtë I zakonshëm, natyrisht duhet me prit 30 minuta, mbas vaksinit për çdo eventualitet. Unë jam shumë I kënaqur që e kam bërë mbas 6000 qytetarëve të nderuar të Republikës së Shqipërisë, të respektuar siç janë mjekët, infermierët, ata pleqët e azileve, dhe tashti unë them që kam këmbën e mbarë të atyre që janë mbi 80 vjeç, sepse që sot e në vazhdim
të gjithë kolegët e mi, shokët e mi të fëmijërisë 80 vjeçar. Edhe të moshuarit e tjerë të adresuar nga qendrat e tyre shëndetësore, një pjesë të cilëve kanë qenë në pozicione drejtuese, u shprehën se procesi kaloi pa probleme. Na njoftun këthe nga shëndetësia. Si keni emrin? Emin Musliu. Çfarë profesioni keni pasur? Drejtore gjithë hidro centralëve të Shqipërisë. Unë kam qenë guzhinjere në qytetin e studentit. Si e keni emrin, zonjë? Vasije Korushtemi. Gjithë këta të mëdhejti kam ushqyer. Shumë i lehtë dhe kështë e dorën e mirë. Lajmëruan, mjeku e familjes. Ndërko vaksinimi po vion paralelisht edhe për mjekët dhe infermierët në disa spitale të vëndit. Numri i personave të infektuar nga virusi SARS-CoV-2 në vendin tonë vazhdon të rritet. Gjatë 24 orëve të fundit, janë konfirmuar pozitiv 1184 qytetarë. Rastet u zbuluan pas kryerjes së afro 4000 testimeve, ndërsa vatra më e nxehtë për hapjes së infeksionit mbetet kryeqyteti. Betejën me virusin gjatë orëve të fundit e kanë humbur 13 qytetarë. Viktimat janë të moshave nga 48 deri në 81 vjeç. Situata rënduar paraqitet edhe në spitalet COVID, ku po trajtohen aktualisht 632 pacient, 40 prej të cilve në terapi intensive. Ndërkohë, gjatë kësaj të diele, janë kryer gjithsej 822 injeksione anti-COVID. Mandati i tretë i socialisteve sipas kryeministrit Rama do të sjellë një autonomi për spitalet. Nga Elbasani, Rama sqaroi se duke ndjekur modelin turk të administrimit të këtyre qendrave, spitalet do të konkurrojnë me sukses edhe klinikat private. Kryeministri Edi Rama ka shpjeguar vizionin për autonomi spitalore, cila do të jetë një prej reformave kyçe në sektorin e shëndetësisë, nëse Partia Socialiste fiton mandatin e tretë. Gjatë një bashkëbisedimi në Elbasan, shefi i qeverisë ka theksuar se autonomia do të testohet në spitalin e Fierit e Shqipëria do ndjek modelin e Turqisë për të modernizuar sektorin e shëndetësisë. Do të vinë nga Turqia 50 persona që nga menaxheri tek shefet e pavioneve, tek mjek, specialist, do të ketë një periudhë kohë tranzicioni, një deri në 3 vjet, ku menaxhimi shqiptar dhe gjithë drejtimi shqiptar i spitalit do të përgatitet në proces, pra duke qenë pranë turqëve dhe duke marrë të gjithë dijen mbi funksionimin e modelit. Rama ka premtuar se në mandatin e tretë, autonomia spitalore do të shtrihet në të gjithë vendin. Sepse duhet t'i japim mjekëve mundësinë që duke qenë në shërbim të publikut, e para të mos kenë nevojë të kenë dhe klinika private, gjë që ngatron shumë gjithë punën, dhe të kenë mundësinë që në strukturën shtetërore të mund të kryejnë punë përtej orarit, të cilat janë punë që shpërblehen për te rrogës. Rama ka folur nga Elbasani edhe për reformën në drejtësi, e cila po jep rezultate duke goditur gjyqtarët e prokurorët e korruptuar. Një kastë e cila sipas tij deri më sot qëndronte mbi gjithçka e mbi gjithkënd. Kjo kastë që ka qëndruar jashtë valës këtyre sulmeve në raport me Shqipërinë ka përgjësira dhe faje shumë të rënda se përgjësi dhe faje dhe politikanëve, sepse nëse kjo kast nuk do da kishte mbytur drejtsin dhe nuk do da kishte këthyre drejtsin në një malë që shqitë dhe blijet, edhe politikanët do këshin qënë shumë të përmbajtur dhe këshin shumë të përgjeshëm. Si pas kryeministrit, arestimi gjyqtare së Krujës tregoi se reforma në drejtsi po funksionon edhe pse kërkon kohën e vetë. Opozita thot se qeveria nuk është plotësisht transparente për spitalin e Fierit. Kryetaria e LSI-s, Kryemadhi, ngriti pikpyetje mbi kostot financiare të shërbimeve në këtë investim të shtetit turk. Kryetaria e LSI-s, Monika Kryemadhi, ka kërkuar transparencë për ndërtimin e spitalit të ri në Fier. Gjatë një takimi me gra në Patos, Kryemadhi ka theksuar se qeveria duhet të sqaroj nëse qytetarët do të paguajnë apo jo kur të kurohen në këtë spital. Dhe shumë i që bëhet një spital i ri, por ka një problem, ky spital i ri është koncesion, njerëzit do të shkojnë me para në këtë spital, do paguajnë para që ty në këtë spital. O, ta tjetër, ashtu do me. Kështu që, prandaj, është shumë normale që ne duhet jemi shumë të ndershëm dhe shumë transparent me qytetarët arë.
Nga ana tjetër, kryemadhi ka premtuar se LSI do të fokusohet tek arsimi profesional për të ndihmuar të rinjtë e kësaj zone të punësohen. Në shkollën profesionale që është industriale, kërkesat për të vajtur në teknik të mesëm të sektorit të naftës, prezenca është shumë e vogël e nxënësve. Pse? Sepse e din që nuk do të kenë më vend pune. Sepse normal, nëse ti do të importosh punëtor nga jashtë dhe nuk do të paguash inxhinierët, punëtorët e tu, shqiptar, vendali, ata që kanë lindur, janë rritur dhe kanë identifikuar jetën e tyre me këtë sektor, normal që ata nuk do të shkojnë më në këtë shkolla për të shkolluar, por do të largohen nga Shqipëria. Kryemadhi ka premtuar se kur LSI-t vinë në pushtet, do të bëjë gjithçka për të krijuar mundësi të rinjve të punojnë në Shqipëri, për të ndaluar shpopullimin e vendit. Për të folur më shumë mbi premtimet dhe angazhimet ekonomike të opozitës në këtë fushat, kemi ftuar në studio nën kryetaren e LSI-s për Tiranën, Prisej Dasheja. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, dy alat në këtë fushat, kanë premtuar një ndryshim të sistemit të taksimit që në thelb ka taksën e shesht. Ju keni edhe një përvojë personale. Kjo taksë e shesht do të sjellë më shumë të ardhurat në buxhet apo më pak? Tani, nëse e shohim thjesht ndryshimin e taksimit, okay, taksa e shesht sigurisht do të sjellë më pak të ardhurat në momentet e para në buxhet. Por nëse ne shohim afatgjatë, pikërisht taksimi i shesht do kthehet në taksim më të ndershëm dhe më drejtë, do të thotë dhe kompani do kenë më shumë mundësi për të investuar ato para, do kenë më shumë mundësi për të hapur të vende të reja pune. Taksimi progresiv, sigurisht kishte në një pjesë të mirën e saj, pasi uli taksimin për fashët e pagës deri në 30.000 lekë dhe deri në 13.000 lekë të reja, por solli një problem shumë të madh. Taksoj shumë shtresën e mesme. Shtresa mesme që është motori i çdo ekonomie. Dhe ky është problemi më i madh që krijoi, prandaj edhe shtresa e mesme shqiptare po shohim dhe për shkak të themin e shpopullimit apo emigrimit që po ndodh janë pikrisht ata njerëz të cilët nuk janë të varfër apo nuk kanë të ardhurat, por shohim mungesën e shërbimit spitalor, shohim mungesën e arsimit, shohim mungesën e sigurisë. Këta njerëz u taksuan më shumë dhe u detyruan të largoheshin nga vendet e tyre. 90% që ju thoni që ata të marrin një motivim shtesë për të qenë këtu dhe për të absolutisht po dhe biznesi i madh do kenë më shumë para për të investuar. Ne sot e shohim që biznesi po i drejtohet fajdexhinve dhe jo më bankave, sepse dhe kreditimi i sistemit bankar sapo shohim dhe po bie. Pikrisht për këtë arsye, sepse procedurat janë shumë të gjata. Interesat krahasuar me rajonin dhe Bashkimin Evropian janë tmerrsisht të larta. Dhe i drejtohen fajdexhinve. Dhe kjo është një nga problematikat më të mëdha që ka biznesi sot, dhe që askush nuk flet. Ndërkohë LSI ka folur edhe për një çështje tjetër, një taksë specifike 1%, le të themi për të pasurit, për arsimin. Për çfarë bëhet fjalë më konkretisht? Cilat biznesi do taksohen me këtë taksë 1%? Në drejtorinë e përgjithshme të hetimeve ekziston një drejtori më vete, e cila quhet drejtoria e taksapaguesve të mëdhenj ose VIPA që quhen. Dhe sigurisht do përzgjidhen një pjesë e tyre, cilat do paguajnë një taksë, që është e plus 1%, dhe kjo taksë do të enkasë vetëm për arsimin. 1% e fitimeve, 1% e xhiros, 1% e tatim fitimit. Pastaj në qoftë se tyre do të kenë 9% tatim fitimin, ata do të kenë 10% tatim fitimin plus 1. Dhe të gjitha të ardhurat nga ky taksim do të shkojnë drejt për drejt në buxhetin e arsimit, sepse ne duam të arrijmë 5% e GDP-së. Po, në krahun tjetër, keni folur edhe për një rimbursim me 5% të çdo fature, e cila pritet, do më thënë, merret nga një qytetar, do më thënë, për blerët të madhara me fatur, në mënyrë që të fitojë, le themi, një rrok të 13, një farë mënyrë e shprehur zonja Kryemadhi. A funksionon kjo në Shqipëri? Patjetër që funksionon. Ishte kaq e lehtë, njerëzit në fakt do të ishin shumë të interesuar, por deri më sot është nuk funksionon, por është çështje vullneti, do një lloj strukturimi të mirë, ne kemi bashkëpunim shumë të mirë dhe me bankat e nivelit 2 për këtë gjë, sepse në mos harrojmë, kjo nuk është thjesht një 5% që t'i jakten shqiptarve, por kjo është një mënyrë për të futur në sistem të gjitha të ardhurat, që do të thotë, të do marrësh kuponin, por duke qenë se do marrësh të 5% që dhe ishte detyruar të thuash dhe punëmarrësit të thuash e dua pagën në bankë, po do përdorësh dhe kartën e bankës, dhe paraja do qarkulloj, dhe gjithë kjo qarkullim paraja, sigurisht do sjellë shumë të ardhurat dhe për buxhetin e shtetit, por do sjellë të ardhurat dhe për shqiptarët. Në krahun tjetër kemi socialistët të cilët praktikisht janë fokusuar tek rindërtimi më shumë, sigurisht edhe tek përballimi i pandemisë edhe në termë afatgjatë për hir të vërtetës. Nuk kemi dëgjuar shumë në fakt të opozitën të flasë edhe për rindërtimin dhe për pandeminë, sidomos për rindërtimin. Çfarë ka që nuk shkon, që nuk i artikuloni më qartë? Çfarë do ndodhi me familjet e pastreja? Opozita është artikuluar në fakt, zonja Kryemadhi ka qenë dhe në kombinat të rruga i Qelqit, ku po prishën disa pallate dhe po spostohen njerëzit dhe po shkojnë
në Vaqar mos gaboj për te Sharrës, se s'duat jem e gabuar për vendin, ka kërkuar që banorët mos largohen nga shtëpitë e tyre, por të shohin kontratat. Ne kemi disa indicia që ato kontratat në fakt nuk janë plotësisht ligjore, po i detyrojnë njerëzit të firmosin që do marrin, janë dy kurora, do merrni dy apartamente, por në fakt do marrin të konvertuara vetëm pjesën e metrave katrorë që kanë dhe diferencë do duhet ta paguajnë nesër. I kemi dhe këto informacione, unë nuk dua të spekuloj. E kam fjalën, juve do ta çoni përpara këtë proces nëse vini në pushtet, do ta anulloni pjesërisht, çfarë do bëni? Diferenca mes nesh dhe atyre është sepse ata po e quajnë sikur po e bëjnë një favor dhe një nder shqiptarëve, por ndërkohë është detyra e tyre dhe ne e kemi për detyrë nesër që këta banorë të kenë shtëpitë e tyre. E kemi për detyrë si administrimi i tërmetit, rindërtimi, si administrimi pandemisë është një detyrë funksionale e shtetit. Vetëm në Shqipëri ndodh që majoranca po e mediatizon sikur po e bën një nder shqiptarëve, ndërkohë që nuk është as pak e vërtetë. Ne e kemi për detyrë të japim shqiptarëve arsim, të japim shqiptarëve shëndetësi, të japim shqiptarëve një banesë për të futur kokën, sepse nuk janë vetëm ata zotrinë që vuajnë dhe zonja që vuajnë nga pasojat e tërmetit, po ka plot shifte të reja që nuk kanë një banesë, plot shifte të reja që nuk ja dalin dot deri në fundin e muajit, ka plot shifte të reja që kanë problem çerdhe dhe kopshtet e fëmijëve, dhe ne shteti është për këtë gjë. Pra që t'japi zi dhe këtyre problem të paktën në mesat i ketë mundësit. Faleminderit zonja Sheha për komendet tuaja në edicionin tonë të lajmeve. Faleminderit. Një person që udhëtonte me një automjetu që lua me armë zjarri mes ditën e kësaj të diele në Shkodër, ngjarja ndodhi në lagjen në Skënderbeg në afërsi të një pike e karburanti. Makina drejtoi nga 30 vjeçari Taulant Pepaj, i cili i shpëtoi atentatit. Policia e bëri të ditur se personat që qelluan me armë u larguan me një automjet tjetër dhe përpasoi u ngritën postbloqe në disa rrugë kryesore të qytetit. Hetuesit ngrohtën dëshmitë para ndërkohë që po verifikojnë pistën e hakmarrjes pasi shënjestra e sulmit ka qenë më parë arrestuar për plagosje. Forcat e ushtrisë dhe punonjësit vendor arritën të vënë nën kontroll zjarrin që ra në ish depot e trikotazhit në qytetin e Korçës. Flakët përfshin edhe mbetje të ndryshme që sollën reaksione kimike të rrezikshme për shëndetin e banorëve. Zjarri i rënë mbrëmjen e së shtunës në ish depot e trikotazhit në Korçë u vënë në kontroll pas ndërhyrjes së forcave të armatosura, të cilës zbuluan dy vatra që kishin shkaktuar reaksion kimik dhe të shirim të gazrave toksike të dëmshëm për qytetarët. Materialet ndryshme të ish fabrikës tekstilit dhe të salës së bojrave janë dekantuar dhe kanë lëshuar një tym, arom të shqetësuese. Për këtë situatë u angazhuan në Ministrinë e Mbrojtjes Forcat Armatosura, ekipet të tjera të specializuara. Pas marrjes së kampioneve të gazrave të çliruar, specialistët vendosën të ndërhynin në ambient për të pastruar depon e këtyre parti. U futën në vatër, futën tek vendi ku ishin këto lënd dhe përcaktuan që të filloj puna për grumbullimin dhe largimin e tyre nga vendi, nga depoja në të cilin ndodhen. Nga matet që bën specialistët, rrezik jashtë nuk ka, por aty brenda përbejnë një farë problemi shqetësus dhe pra ta që do punojmë, po ata do punojmë mjetë. Kjo situatë solli shqetësim tek banorët që jetojnë afër godinës, ndërsa kjo nuk është hera e parë që aty ndodh një reaksion kimik. Në vitin 2015 ka ndodhur e njëta situatë, por që nuk mori zgjidhje. Një banesë në lagjen në Kodra e Shtufit në Gjirokastër është përfshirë nga flakët, shkak është bërë shpërthimi një bombule gazi. Si pas të dhënave të para nga policia, shpërthimi ka ndodhur në momentin kur e zonja e shtëpisë ka tentuar të ndezë atë. Fatmirësisht, nuk ka të lënduar përveç dëmeve materiale në banesë. Në vendin e ngjarjes, kanë mbritur zjarr fikse të cilat kanë neutralizuar flakët dhe kanë shuar të gjithë zjarrin. Apartamenti ndodhet në katin e parë të një pallati 4 katësh, çka krijoi panik edhe tek banorët e tjerë. Rreth 5000 zarfe me vota nga diaspora u refuzuan nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Kosovë. Shkaku bën parregullësitë e vërejtura, ndërkohë që nuk dihet se si ndikon ky vendim në rezultatin final të zgjedhjeve atje.
Certifikimi i rezultatit përfundimtar të zgjedhjeve në Kosovë mund të marrë më shumë se 25 ditë kohë, dhe kjo periudhë sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është normale. E ndërsa numërimi i votave të rregullta thuajse ka përfunduar, janë në proces votat me kusht dhe ato të diasporës, rreth 5000 zarfe prej të cilave janë refuzuar. Deri më tani nga rreth 60800 pako të supozuara me fjalë votime, që janë nështruar procesit të vlerësimit, janë aprovuar rreth 11800 zarfe me fjalë votime, ndërsa janë refuzuar rreth 4950 zarfe me fjalë votime. Arsyet e refuzimit tashmë i kemi bërë të ditura edhe gjatë ditës së djeshme. Disa prej këtyre pakove janë dërguar nga personat që nuk janë regjistruar si votuesi të Kosovës, disa të tjera për shkak se janë dërguar nga persona që janë refuzuar për të regjistruar si votuesi të Kosovës, dhe pashtu në disa raste pakot janë dërguar nga votues të pa identifikuar. Lëvizja vetëvendosje ka fituar rreth 48% të votave të rregullta. Pas shpalljes së rezultateve përfundimtare, konstituimi i legjislaturës së re duhet të bëhet brenda 30 ditëve, ndërsa për formimin e qeverisë duhen të paktën 61 vota në kuvend. Partia Albin Kurtit sipas gjasave nuk do të ketë pengesa në këtë proces, më tepër se sa në zgjedhjen e presidentit të ri të vendit, me të paktën 81 vota në raundin e parë dhe 61 në të tretin. Nëse procedura dështon, atëherë vendi shkon sërish në zgjedhje. Pakicat në Kosovë kanë 20 vëndet të sigurta në parlament, por në zgjedhjet e fundit, analistët thonë se serbët morën edhe 3 vëndet që u takojnë boshnjakve, duke deformuar kështu vullnetin e votuese. Si pas kushtetutës, në parlamentin e Kosovës me 120 deputet, 20 vende janë të rezervuara për partit e pakicave, 10 për të cilave vetëm për serbët. Por, si pas analistëve, këta të fundit akuzohen se kanë marrë në doret e 3 vendet që i takojnë komunitetit boshnjak, duke ndihmuar fitoren e Adriana Hoxhiq, aktualisht nënkryetare e komunës së Mitrovicës së Veriut, që u dhëhiqet nga lista serbe, dhe ish ministre e pushtetit lokal në qeverinë e Ramush Haradinajt. Ehat Miftare nga Instituti i Kosovës për Drejtësi thotë se loja e listës serbe me partitë të caktuara cënon rendin kushtetues në vend. Po një lojë politike mes listës serbe me partitë caktuara, qoftë boshnjake, qoftë rome, e cenojnë në radhë të parë rendin kushtetues të Republikës Kosovës, i cenojnë parimet bazë përmes cilave Republika e Kosovës përmes kushtetutës ju garanton komuniteteve jo shumicë në Kosovë të drejtën për të përfaqësuar nga përfaqësues legjitim. Miftara je konsideron këtë qasje si rrezik për demokracinë. Kjo bën rrezik për të minu parimet të cilat janë të mishruara në kushtetutën e Kosovës, e që janë që përmes mashtrimeve, përmes deformimeve marrëveshjeve të mshefta mes partive politike nga komuniteti i shumicës së Kosovës, të devijohet vullneti dhe përfaqësimi efektiv dhe legjitim i qytetarëve të Kosovës. Ndërsa Florence Spahia nga Instituti Demokratik i Kosovës thotë se çështja e komuniteteve është rregulluar me ligj dhe nuk mund të ndërhyet në të. Çështja e komuniteteve është çështje e rregulluar me kushtetutë dhe ligj, dhe ata kanë vetëm në çështje caktuar votat e tyre janë të nevojshme, e po besoj që nuk kemi ndonjë nguti që çështje të tilla që nevojitet 2/3 të votave të komuniteteve janë prioritet për çështjet që do të trajtojë qeveria e re, spaku për këto 2 vjet e para. Subjekti politik boshnjak i drejtuar nga Adriana Hoxhiq ka thyer një rekord në zgjedhjet e 14 shkurtit, duke arritur që të sigurojë mira vota edhe në komunat ku nuk ka asnjë pjesëtar të komunitetit boshnjak. 150.000 doza AstraZeneca kanë mbërritur në Serbi duke i dhënë një tjetër shtys programit të vaksinimit. Presidenti Vučić foli për një proces që do të përfshijë të paktën 1.2 milion njerëz. Në Serbi kanë mbërritur sasia e katërt me 150.000 vaksina si kontingjent i parë i siguruar nga kompania AstraZeneca. Presidenti Aleksandar Vučić bëri të ditur se kjo arritje vjen si rezultati bashkëpunimit trepalësh mes Serbisë, Britanisë së Madhe dhe Indisë. Përpara se të vinë vaksinat nga programi COVAX, të cilat priten në fund të marsit ose në fillim të prillit, ne synojmë të vaksinojmë të paktën 1.2 milion njerëz. Kjo përbën 20% të popullsisë së rritur.
Pas dërgesës së kësaj të diele, Serbia konsiderohet një nga vendet e pakta në botë ku qytetarët e saj do të jenë në gjendje të zgjedhin midis katër vaksinave të ndryshme kundër COVID-19, Pfizer dhe BioNTech, Sputnik 5, Sinopharm dhe tashmë AstraZeneca, e cila u miratua nga Bashkimi Evropian në fund të muajit janar. Ndërkohë, Izraeli është vendi I parë në botë që po I rikthehet normalitetit gradualisht, pasi ka vaksinuar rreth 50% të popullsisë. Bizneset dhe një pjesë e shkollave tashmë janë hapur, por mbajtja e maskës dhe distancimi fizik janë ende në fuqi. Nga ana tjetër, në Berlin vijojnë protestat kundër masave kufizuese. Të ashtu quajturit skeptik ndaj COVID-19 mbajtën një marshim të heshtur në kryeqytetin Gjerman. Vendi hyri në një bllokim të dytë në muajin nëntor, me dyqane jo thelbësore, palestra dhe aktivitete të tjera të mbyllura. Pas sekuestrimit të 2.3 tonëve kokainë që vinte nga Kolumbia, autoritetet britanike kanë arrestuar 10 persona, ndërsa vijojnë hetimet për pjesëtarë të tjerë të organizatës kriminale. Autoritetet britanike vijojnë ende hetimet për të zbuluar grupin kriminal që fshihet pas trafikut të 2.3 tonëve kokainë të ardhura nga Kolumbia. Hetimet filluan të shtunën e 13 shkurtit, ndërsa ngarkesa u sekuestrua 2 ditë më parë. Këto janë pamjet e superoperacionit më I madhi deri më tani në Britaninë e Madhe. Oficerët gjurmuan dërgesën e lëndës narkotike dhe e konfiskuan atë në njësitë e magazinimit ku ishte planifikuar shpërndarja. Kokaina me vlerë tregu më shumë se 184 milion sterlina është gjetur brenda një ngarkese me banane dhe ishte e shpërndar në 41 paketa. Trafiku I lëndëve narkotike në Britaninë e Madhe është I lidhur drejt për drejt me përdorimin e armëve të zjarrit, krimin me thik dhe shfrytëzimin e të rinjve. Ngarkesa e 2300 kg drogë është ekuivalente me më shumë se gjysmën e sasisë së kokainës së kapur në një vit. Vepra e njohur e dritëroa gollit, shkëlqimi dhe rënja e shokut Zylos shpejti do të vi edhe në ekran. Shqipëria dhe Kosova po bashkëpunojnë për të realizuar prodhimin kinematografik nën regjinë e Fatmir Koçit. Një prej romanëve më të famshëm të shkrimtarit dritëroa golli më në fund do të ekranizohet. Ai është libri Shkëlqimi dhe rënja e shokut Zylo. Shoku Zylo tashmë do të vi për të gjithë ne real dhe do të na tregojë që burokracia dhe personazhet si ai vazhdojnë të ekzistojnë akoma në shoqërinë tonë shqiptare. Galeria Kombëtare e Arteve tashmë është ndruar në një shesh xhirim ku po realizohen disa nga aktet e fundit të romanit satirik. Personazhet si Zylo Kamberi dhe Demka nuk I përkasin vetëm Shqipërisë kohës së diktaturës. Tiparet e tyre janë ende dhe do të jenë në shoqërinë çdo kohë. Demka dhe Zylo do jetë një simbiozë, një dyshe e përjetshme, e më thënë, si që është masteri me sklavin, ai që shtyp tjetrin, ai që do t'i rëmbej I dhuntin, dhe mendoj që do jetë e përjetshme, është një vepër universale. Për të plotësuar dëshirën e shkrimtarit dritëroa golli, regjizori Koçi nga vepra e tij ka ndryshuar shumë pak. Ka qenë dhe një kërkesë e vetë autorit që t'jetë autentike, është I bazuar në rrëfimin linear, po jo në ngjarjet lineare, në një prurje e re, është një gjë e vogël, por shumë e rëndësishme, është idili I dashurisë e ndaluar e Demkës me Adilën, të cilin shkrimtari vetëm sa e ka cekur. Kinematografia shqiptare sot përballet me shumë sfida, por për drejtorin e qendrës kombëtare kinematografike, këto ndryshime thelbësore në legjislacion dhe qasje do të sjellin një nismë të re optimiste. Politikat që ne po ngrëm të reja në mënyrën se si gjykojnë filmat dhe në mënyrë që ne të bëjmë një konkurim të ndershëm, po mundohemi të krijojmë një fond rajonal për kinematografin në mënyrë që të financojmë dhe të bëjmë projekte me më shumë lek. Renik Beqiri, që tani me filmin e tij ka vajtur kandidat për Oscar, në qendrën e kaluar kombëtare dhe në bordin e kaluar nuk u financua. Filmi ishte shumë I mirë, buxheti shumë I vogël. Por ndryshe nga ne, Kosova po sjell prodhime që po triumfojnë në festivale ndërkombëtare. Mbështetjen që ka bërë për regjisor është I barabart me atë burra me gra. Gjithashtu kemi një brez të ri të cilët janë shkolluar në shkolla ndërkombëtare. Ka 10 vite që është punuar intensivisht në krijimin e një infrastrukture
të rëndësishme mënyrë që të shpërfaqen këta talent të ri. Ky prodhim vjen si bashkëpunim mes dy qendrave filmike të Kosovës dhe Shqipërisë, që duket se do t'i hapi rrugën edhe bashkëpunimeve të tjera. Tradita e ndërtimit të shtëpive shqiptare mbart vlera të shumta që spikasin nga veriu në jug dhe veçanërisht në fshatra. Tiparet e tyre janë sjellë një ekspozit me 180 punime në akuarel. Banesat popullore janë një formë tjetër dëshmie e identitetit të një vendi dhe një koleksion i pasur me 180 punime në akuarel. Në muzeun historik tregon pikërisht shtëpitë karakteristike, detaje dhe ndërtimin që ndryshon nga veriu në jug. Ajo rëfehet nga arkitekti Maksim Mitrojorgji, i cili i ka studiuar ato për mbi 3 dekada. Sepse njohim Beratin Gjirokastër në qytetet antike, por nuk njohim për shumë arkitekturën fshatare. Edhe gati 80 punime nga 180 janë këtu, janë jo pa qëllim të arkitekturës fshatare që kemi sot. Është arkitektura më e virgjër, është arkitektura më identitare, është arkitektura më e pandikuar nga arkitektura otomane, të themi, ose nga arkitektura të tjera. Ruajtja e tyre dhe sidomos e banesave fshatare, të cilet janë më autentike, tashmë është e domosdoshme pas zbraktisjes sidomos në zonat e largëta. E cila për fat keq sot, duke qenë në ato vendet të humbura, i largëta, pa arritshme, edhe kjo kohë ka sjellë braktisje shumë, është më e rrezikuara. Pak e njohin edhe, për të mund jam munduar që ti trajtoj edhe një çik mënyrë romantike, që shumë herë, shumë objekte të nuk janë në këtë gjendje kaq të bukur sa që mund t'i kemi paraqitur me ngjyra, të mund jetë rënuara ose të prishura nga koha. Për historinë e banesave popullore ka nevojë të flitet më shumë, dhe me gjuhën e artit ato kanë përsëritur kërkesën e njëjtë që të ruhen dhe restaurohen. Tu kemi përfunduar edhe me lajmet qendrore. Faleminderit dhe miru takofshim.